Ky emision mundësohet nga Telkos. Dhjetori në fakt na i sjell krejt ngrohtësinë e festave edhe afërsinë që e kemi edhe me njerëz të familjes, po edhe njerëz të tjerë shoqërinë. Unë sot e kam zgjedhur një fshat në fakt në komunën e Gjakovës me ardhe dhe me pakët atmosferën festive të Krishtlindjeve. Jemi në fshatin Bishtazhen, jemi në kishën e Zojës Rozare. Këtu pranë meje unë kam edhe famultarin në fakt të kësaj kishës, i cili na ka mirëprit sot. Faleminderit shumë që na mirëpritët sot. Mënderçoshet mirë se erdhët. Ju përgëzoj tepër shumë për krejt këtë dekor të mrekullueshëm që pas të realizu. Faleminderit. Tregom pak më fillimisht, po flasim pak për kishën, tregom sa besimtarë janë që vinë e frekuentojnë këto, cilat fshatra i rrok kjo kishë. Po, kjo famulje, kisha Zojës Rozare, siç e theksuat në fshatin Bishtazhen, komunë e Gjakovës, përfshin 7 fshatra, dhe me thonë fshatin Bishtazhen, pastaj kemi fshatin Erezin, Berdesan, i kemi Fshajin, Ujzin, Smaqen 1, Smaqen 2, Kushavecin, kështu që këto fshatra gravitojnë në kuadër të kësaj famulje. Rezidenti kemi këto 1400 besimtar, përndryshe rreth 4000 kemi botën e jashtme, sikur gjithë shqiptarët që janë shpërndarë këta. Po që zakonisht edhe kur të vinë edhe vizitojnë patjetër edhe kishën këto. Pak e shumë kjo edhe i tërhek mas shumë të, vendindja, shtëpia, për edhe ambiente i krijuar për Krishtlindje, sepse viti gjatë, strese shumë, përjetimet ndryshme të lloj-llojshme, lodhje e të gjithat dhe fund viti me një ambient të tillë në relaks, një pushim për ta. Që ka një jetë jashtëzakonisht të vështirë dhe atje sigurisht në të angazhuar shumë me obligime të shumta, por që është kë fund viti që i sjell në vendlindje dhe besoj që me këtë ambient që kem krijuar e ndin veten një relaks edhe një pushim shumë mirë në vendlindjen e tyre. Një mikpritje shumë e mirë në fakt. Tregom pak se sa ju ka marrë kohë krejt ky dekor. Dikon rreth 2 muaj janë që punojnë. Këtë vit ka qenë koha edhe me shi, siç e dini. Prandaj nuk kanë mundur që vazhdimisht punojnë, por pak a shumë 2 muaj është që kanë filluar, janë dikon 10 deri në 15 të rinj, pak a shumë rreth 15 sillet numri, që vinë edhe gjithë punën e bajnë vullnetarisht. Do të thonë një gatishmëri shumë e madhe për neve, një befasi si kanë vullnet aq të madh për me punu aq gjatë për ta rregulluar një ambient të tillë. Sa ka qenë e lodhshme krejt kjo? Tu e pas parasysh domethënë sfidën e motit? Po, pak ka qenë lodhje. Vërtet se moti ka ndikuar shumë, shiu. Por megjithatë, unë të këta nuk kam pa lodhje dhe gjithmonë vetëm vullnet, ata bëjmë këtë. Domethënë gjithmonë dëshira për të bërë diçka dhe më tepër. Kemi filluar faktikisht me një projekt që na ka bënë një arkitekt për këtë ambient, por gjithmonë kishte dëshira për të bërë sa më shumë. Kështu që të këta nuk kam vretur fare as pritesë, as lodhje, e kanë di veten shumë të relaksuar këto të punuar, vetëm entuziazëm të rregullojnë, të arrijnë këtë qëllim që kishin për të arritur. Që kur ka filluar me u dekuru kështu kisha e fshatit, në fakt është të lani përshtypje tepër të mirë se ka dhe qytete që nuk e kanë dekorin e tillë, siç e ka domethënë kisha e fshatit Bishtazhen, edhe është një përshtypje tepër e mirë për vetë idenë që e keni marrë domethënë me rregullu. Që sa vite e merrni këtë iniciativë? Të thënë vërtetën, kjo është bukur gjatë, domethënë ka qysh në vitet 90 pak a shumë,
Edhe para terren është bën një dekorim i vogël simbolik. Në për shtëpi edhe kisha me një mendim simbolik shumë të vogël. Por viteve të fundit, do më thënë, mund të them 10 vitet e fundit kanë filluar kështu pak me një punë pak më intenzive, edhe që duke pasur parasysh edhe kushtet që janë kriju pak, edhe aspekti financiar, duke i falenderuar ata që kemi jashtë punëtorët, besimtarët, edhe kështu që 10 vitet e fundit pak a shumë në një dekorim shumë më i kompletuar se që ka qenë më herët. Përndryshe, viteve 90 veç në disa kisha ka filluar dekorimi në oborët e kishës për festat e Krishtlindjes. Qa ka mungu nështë atëherë që sot për shembull e kanë shumica e kishave? Ka pas ma pak ndryshim për shembull ose... Ka mungu shumë qka. Dhe më thënë në rënd parë rrethonat në cilat kemi qenën. Dhe kur jenë ato rrethona dhe nuk i vullnet që të bëjsh diçka të tillë. Sepse e dim që rrethona kemi pas në të vite ku gjithçka ka qenë në okupim pothuajse gjithë Kosova, populli shqiptar, edhe atëre me ato sfide me cilat janë ballafaquar shqiptarët në Kosovë, kishte familje shumë me gjendje të vështira ekonomike, shkolla edhe nësi që kanë funksionuar, arsimtarët pa pagesa, me shumë vështërsi, edhe nuk e ka pas edhe kuptimin, edhe s'ke pas vullnet për një gjatë të tillë. Tani, Kosovën tonë, të lirë, me një situatë këtë ndryshe të atyre viteve, edhe entuziazmi, edhe vullneti, edhe dëshira, ka bërë që ta kemi një vullnet, ta kemi faktikisht të rinjë për edhe ne, sepse du t'i mbështesim, du t'i me ta, du t'i përkrajnë për të bërë një punë të tillë, si që shef në vërtet një punë e mrekullueshme. Përveç mbështetjes fizike që e përmende që krejt këtë punë e kanë bërë vullnetarisht të rinjët në fakt të cilët vinë dhe vizitojnë besimtarët katolik këtë kish, natyrisht që krejt këtë investim kërkën edhe para, kërkën do më thonë edhe anën financiare. Tregon pak se a ka qenë do më thonë edhe kjo krejt kontributi qytetarëve këtu, të cilët janë besimtarët kishës, që kanë pas dëshirë me dekoru vetë kishën? Po sigurisht që pa kontributin e tyre nuk do të kishim mund të me realizu këtë projekt. Ne gjithë financat për këtë projekt i kemi nga besimtarët që kemi në vendet ndryshme, kryesisht që kemi Zvicër, Gjermani, dhe me thonë nga Bërgata. I kemi njerëzit që dinë që faktikisht çdo vit rregullojmë ambientin për Krishtlindje dhe nuk kemi nevojë të kërkojmë fare sepse i dërgojnë vetë. Gjitha shkojnë nëpërmjet familjarët, pra nëpërmjet meje, edhe gjithë mbështetja është nga ta. Të gjithë nga pak marrin pjesë, sot që është në bashkëpunimin ngushtë edhe me besimtarët që i kemi jashtë në gjithë aspektet, para dhe në këtë aspekt dhe me thonë ata në mbështesin. Por duhet theksuar se ata na ndihmojnë në mjete financiare, pa cilat nuk bëhet ky projekt, por edhe ne këto, sidomos vendasit e kryjnë punën fizike, që kur të vinë ata të ndinë veten këto mirë, edhe të ndinë veten të lumtur, edhe të gëzuar që kanë investu edhe kur e shohin këtë vepër të tillë. Kështu që me fare pa punë nuk bëhet, por edhe pa pare, edhe me pas punëtor nuk mundemi me realizu, kështu që është një bashkëpunim. Edhe kur forcat bashkohen atëre kryhet gjë. Sa drita janë gjithsej këtu? Nashta është pak vështirë edhe me i numëru, se këgja shumë ndryshim. Ka shumë, nuk e di, ka shumë. E shifni edhe vetë, për ka shumë, nuk e di. Janë atë organizatorë që kanë punën, ata mund të dinë më mirë, por janë shumë. Cili dekor nashta ki diçka pak më për qefi, ose që simbolizon diçka më shumë për besimtarët katolik? I pash këto si shtëpizat cilat janë vendosur në aknej? Kështu, për mua primare dhe më rëndësishme është dekorimi i kishës. Sepse ka një pamje Maknicë dhe kisha si objekt i tillë, edhe është Betlehemi, kemi do ta shohim pas pak, që është një dekorim që e ka porosinë e vet. Vetë Betlehemi ka porosinë e vet shpirtërore, edhe kështu që ato i kisha veçuar. Këto shtëpiza këto që i kemi, sepse e kemi pas në hapjet ndezën e dritave, e kemi pasur Betlehemin e gjallë, që do ta kemi edhe të dielën në orën 18.
edhe do t'ju shpjegoj të Betlehemi, për këto do të vendosen fëmijët, kryesisht fëmijët të vegjël, edhe luajnë rolin e të varfërve, të smurve, apo të relaksimit, dalin me ndonjë fylle apo diçka, por kryesisht fëmijët të braktisur që nuk kanë strehimore, nuk kanë shtëpi, edhe fëmijët të braktisur një simbolik për me të regu se ka familje të tilla, ka fëmijë të tillë që të mendojmë edhe për ta. Edhe për ta, që sa e rëndësishme është edhe kjo pjesë. Në fakt, tregon pak se ne me qenë se sot kemi ardhur në vizitë dhe nuk është nota e Krishtlindjeve, kështu po tregon se çush është atmosfera në këtë natë, se çush e organizone. Mendon natën e Krishtlindjes? Po. Për ne që nuk i përkasim besimit katolik, kemi pak nashta të pamundur edhe me imagjinu se çush është organizimi, çush e festone, edhe kjo intereson, po besoj krejt shikuesve me ditë se çush ka një natë e Krishtlindjeve, çfarë rituale janë ato që i manifestone. Po, ju kuptoj. Do të thotë, ne fillojmë 4 javë para, po filloj pak në histori të vogël shkurtër para përgatitjes. Janë 4 javë që quhen koha e ardhes apo adventit, edhe është përgatitja shpirtërore për festën e Krishtlindjes. Pra nga ky ambient i jashtëm, i japëm më tepër rëndësi ambientin brendshëm, përgatitjes shpirtërore. Dhe në këtë kohë kryesisht gjitha familjet lusin, edhe përgatiten shpirtërisht. Vetë nata e Krishtlindjes i ka do rite që i bëjnë familje, dhe me thënë që është buzmi një traditë shumë e vjetër që e bëjnë. Edhe për pas buzmit, dhe me thënë është një moment i bashkimit familjar ku lutën të gjithë së bashkut, pastaj e kanë atmosferën familjare, dhe dikur drejtohen drejt kishës, ku ne në ora 23:30, këtë vit do të kemi një koncert nga një soliste këto e familjes tonë, Anita Garhani. Ajo do të paraqitet me 2-3 këngë, edhe kori i kishës me 2 këngë, do me thënë hyrja para meshës së shenjtë, me koncertin në ora 23:30, ndërsa në ora 24 është pastaj mesha, është kulminacioni i kremtimit tonë që është mesha shenjte. Sigurisht që është një kënaqësi shumë e madhe, sepse pjesëmarrja shumë e madhe. Edhe është një moment pak më i veçantë, ku kemi shumë besimtarë, pra që vinte edhe diaspora dhe këtu, edhe është për ne është një moment i dyfisht i gëzimit. Një që kemi një numër shumë të madh besimtarëve dhe që kemi mundësi me komuniku me ta, por edhe në tjetër prap një mundësi me dhënë edhe një mesazh nëpërmjet shpalljes së fjalës së Zotit apo predikimit, siç e quajmë, një porosi me rastin e festës Krishtlindjes, kryesisht ndërlidhet, sepse Krishtlindja ndërlidhet kryesisht me familje. Është Jezusi fëmijë, është Shën Jozefi kujdestari i familjes së shenjtë dhe Zoja bekuar nga cila ka lindur vetë Jezu Krishti, edhe familja e shenjtë e Nazaretit e quajmë. Prandaj pak a shumë gjithë mesazhi ynë ndërlidhet me familjen e shenjtë, sepse pa familje dim që shoqëria është e zbehet, nuk ka shoqëri pa familje, nuk ka shtet. Thelbi i shoqërisë edhe i shtetit është familja. Edhe pastaj porosia është edhe për rolin që duhet ta kenë familjarët. Për shembull, Shën Jozefi, çfarë roli duhet ta ketë kujdestari i familjes, siç është për shembull Zoti i shtëpisë, prindi, babai. Edhe në anën tjetër çfarë roli duhet ta ketë nëna. Çish janë dome për shembull këto role, çish i parashafeja? Jozefi do të thotë ka kujdesin që të kujdeset për të fejuarën e vet që merr tek vetja, edhe për Krishtin, birin e Zotit që lind prej Virgjës Mari. Domethënë si në detyrë siç e luan çdo prind. Në anën tjetër Zoja bekuar që i nënshtrohet vullnetit të Zotit. Sepse ai ka qenë vajzë e re, edhe sigurisht se vajzë e re secili ka planet e veta, të jetës së vet, por ndërhyjnë Zotin nëpërmjet angjullit Gabrielit, thotë Mari, mos ke frikë. Do të metesh në zënë, do të lindësh një djalë, ke për të ngjitur emrin Jezus. Si do të mund të ndodhë kjo? Ndërsa unë jam virgjë. Edhe thotë shpirti i shenjtë do të zbresë mbi ty dhe fuqia e hyjet të lartë do të mbuloj me hijen e vet. Prandaj ky fëmijë do të quhet i biri i Zotit, fëmijë i Zotit. Edhe Maria të thotë, unë jam shërbitorja e Zotit, më ndodh siç tha ti. Edhe tani këtu mund të japim një mesazh të mrekullueshëm. Të gjithë jemi fëmijët e hyjet. Të gjithë besojmë Zotin krijues, gjithë jemi bijtë dhe bijat e Zotit. Prandaj Maria përgjigjet, pasi që angjulli ia shpjegon, unë jam shërbitorja e Zotit. Ndodh siç thot ai. Edhe ne ta vëmë veten në shërbim të Zotit, në të mirën e familjes, në përgjegjësinë tonë, edhe ta mundohemi ta kemi një familje të shenjtë, një familje të mirë, një familje të shenjtë. Do të thotë përgjegjësia e prindërve
edhe për familjen edhe familjen. Në pak dhe që përmende disa prej traditave që ka ajo dhe e buzmet, mirë po qa ka nashta diçka ma të veçantë ose që s'ndodhet në pjesë tjera të vendit, që ju dallon juve këtë një tradit ma të veçantë për Krishtlindje, apo janë gjitha njësoj? Do me thënë, paka shumë njësoj, është mirë të theksohen, për pos anës shpirtërore, është edhe vetë bashkimi familjar, ardhja e njerëzve nga jashtë, bashkimi e tyre, pastaj kremtimi e tyre për bashkët. Ka kohë që nuk shifen mes vete. Çdo mbrëmje tani do të kemi këtu, ku vinë mbrëmjen nga ora 17 deri në ora 22 kemi edhe shtëpizën e hapur, edhe vinë këtu një numër shumë i madh njerëzve. Edhe takohen. Një moment shumë i rëndësishëm. Sidomos në këtë kohë që pak kemi filluar të largohemi nga tjetri, edhe këto vinë, edhe duhet theksoj që jo vetëm të krishterët, siç e theksojmë shqiptarët e besimit krishter, por ka shumë familje, kom takuar mbram 3-4 familje, Prishtinës, Malishevës, Suarekës që kanë ardhur, edhe kanë dëshirë, sepse po i lidh shoqëria tani, shoqëria, edhe po vinë, edhe takohen këto vinë, për me thënë një atmosferë e mrekullueshme edhe në një moment që na duhet shumë. Të jemi bashkë, të komunikojmë njëri me tjetrin, të takohemi njëri me tjetrin, të gëzojmë njëri me tjetrin, të dajmë të gjitha së bashkët njëri me tjetrin. Besoj që kjo është krejt e veçanta e kombit shqiptar, që krejt festa, domethënë pa dallim fetar, i festojmë së bashku dhe kjo vetë se po vrehet këtu se edhe na jemi domethënë të komunitetit musliman, po kemi ardhur me pa domethënë me vizitu e kishën këtu, me pa se qysh i kremtojnë Krishtlindjet, mirë po që këtash po vazhdojmë të një pjesë që është dekoruar më ndryshe dhe ka një domethënie tepër të veçantë tek besimtarët katolik, kështu që bashkë po shkojmë te Betlehemi edhe po e shohim dhe na shpjegon pak më shumë rreth tij. Po patjetër. Tash jemi te Betlehemi, që edhe ju tregova pak më herët. Tash prifti ka më na tregu pak më shumë rreth rëndësisë së kësaj pjese, domethënë në fenë katolike. Po, Betlehemi, qyteti ku ka lindë Jezu Krishti, më herët e shpjegova, domethënë është paraqitja simbolike asaj periudhe ku ka lindë në një vend, jo në një pallat, por në një vend të thjeshtë, sepse faktikisht gjithë jeta e Jezu Krishtit do të shkon me këtë virtyt të thjeshtësisë apo përvojtërisë nga lindja e deri tek vdekja apo kryqëzimi i Krishtit në kryq. Prandaj këto është simbolika, ku është siç e shohim Zojën e bekuar, e shohim Shën Jozefin, edhe engjulli është nalt, për ndryshe Krishti mungon deri natën e Krishtlindjes, atëherë vendosëm edhe Krishtin e vogël foshje. Domethënë ky vend është ku ne e kuptojmë thelbin e tij, duke kuptuar se pikërisht është këto lindja e birit të Zotit për shpëtimin e të gjithë njerëzve. Edhe nga Betlehemi pastaj vjen falja, mirësia, butësia, mbi gjitha dashuria e Zotit nëpërmjet Jezu Krishtit për ta shpëtuar dhe për ta shpëlbuar gjithë njerëzimin. Në fakt ajo që më ka bërë përshtypje është që këtë vit ju keni vendosur që me bë Betlehemin e gjallë përmes aktorëve të cilët i kanë luajtur me qujt kështu pjesët e tyre me veshje tradicionale. Tregona pak më shumë rreth krejt këtij organizimi. Po, të shtunën në hapjen e ndezën e dritave e kemi luajtur Betlehemin e gjallë që do ta kemi si stash prapë të dielën në orën 18 për shkak të kërkesave të shumta. Dhe me thënë janë aktorët e shumët, duke filluar nga fëmijët e veçën, pastaj janë të rinjët dhe burrat dhe gratë, secili do të jetë në pozitat e veta. Edhe do t'ju shpjegoj pak, do të bëjmë një ecje këto në për këtë pjesën ku është përgatitur. Dhe shtunën e kem pasur lajmërimin e engjullit Marijës, mos ke frikë Mari, siç e theksova, ke për të lindur edhe engjulli ka nga lart atje kori i kishës, edhe ka ardhur këtu tek Maria, pastaj Maria është takuar me kushëririn e vet Elizabetën, sepse edhe në pleqëri lind gjën pagzusin, para rencën apo para ardhsin e Krishtit. Dhe është momenti kyç kur takohen këto.
Edhe në këto pjesë tjera pastaj Tash po vazhdojmë edhe do t'ju tregoj. Domethënë në këto pjesë kanë qenë kryesisht fëmijët barinj me qengja të gjallë në duart e veta që i kanë mbajtur. Edhe zjarri ku kanë pjekën është ku kanë pjek bukë, ku kanë pjek flija në këtë pjesë. Edhe kryesisht janë fëmijët ata që zbukurojnë këtë vend, po them me disa lloj shpenzë që kemi edhe që kemi vendosur në këtë pjesë këtu, sidomos qengja që japin atë bukurinë. Fëmija banin kanë qenë me veshën asaj kohe pak a shumë, por kryesisht gjithë ky vend që do ta kemi tani edhe të dielën, aktorët do të jenë me veshje kombëtare. Shqiptare, po. Me veshje shqiptare, me veshje traditave tona. Këto si që shihni, këto është sofra. Sofra simbolika familjes, sofra në bashkon. Edhe sofra me ushqime, gjitha ushqime tradicionale, si që shihni pra një vend i thjeshtë, si që theksuam, ku sigurisht e ka lindur, pra një ambient shumë i thjeshtë, me një simbol të kryqet, dritarjes, për ta pasur si një ajer apo ndriçim që depërton tek familja, edhe janë këto aktorët që kryesisht kanë ushqime tradicionale dhe ju shpërndajnë njerëzve që vinë edhe kalojnë këtë pjesë. Domethënë simbolik që e bashkon familjen Sofra Llazërove. Edhe simboli i herojit kombëtar Skënderbeu, i vendosur pikërisht në sofrën tradicionale shqiptare këtu. Po, besoj që është domosdoshme ta bëjmë një gjatë të tillë, sepse është heroi ynë, e dim jo vetëm i trojeve shqiptare, por edhe i vendeve tjera evropiane ku ka luftuar kundër perandorisë otomane, sidomos për të ruajtur trojet tona shqiptare dhe më them fal tij edhe luftrave që ka udhëhequr me popullin, sot i kemi këtë troje që i kemi. Soptuara shumë, por megjithatë e kemi shtetin, e kemi Shqipërinë, e kemi Kosovën shtet, kështu që për atë arsye gjithmonë kemi dëshirë që ta kemi në ambiente të tilla, edhe në festa të tilla edhe Gjergj Kastriotin Skënderbeu. Me pas parasysh edhe rolin e tij, domethënë atë periudhë. Tash po vazhdojmë tek pjesa tjetër. Në fakt, deshta me të pyet edhe për zjarrin. A ka një domethënie të veçantë? Ngrohtësi. Zjarri ngrohtësi. Ngrohtësia familjare na duhet. Ngrohtësia shoqërore na duhet. Në simbolike e mirë, edhe për atë arsye zakonisht i ndesëm për ta treguar se vërtet me dëmas do ta kemi një ngrohtësi shpirtërore, një ngrohtësi familjare, edhe zjarri që na ngroh edhe këtë simbolike ka. Edhe besoj që e përcjell mesazhin. Vet flaka, vet zjarri përcjell mesazhin e vet. Këto kemi pasur gratë të cilat kanë këto është si që shif, ne kemi magjet janë këto kanë përgatitur krofne, petlla, bukën, flijat, i kanë pjekën këto aty para aty. Dhe me thonë krejt gjithat me veshje tradicionale, shtëpia bukës, edhe bukë, kryb dhe zemër. Ajo shprehja për popullit tonë shqiptar, bukë, kryb dhe zemër. Ajo është në mënyrë simbolike kur kalojnë këto, të gjithë kanë dëshirë të marrin diçka, prandaj këto në këtë vend i kanë përgatitur vazhdimisht në atë kohë sa është Betlehemi i gjallë, përgatisin, pjekin edhe marrin të gjithë nga pak një prej magjes shqiptare. Këto një traditë e vjetër e popullit tonë, pjekja e rakijës, kazani, edhe në këtë mënyrë, në këtë formë, pjekët rakija. Edhe këto kanë ardhën aktorët që kanë pjekën aty për aty rakijen. Edhe do më thonë, kushdo që ka kalu, që ka pasur dëshirë të merë një gotë raki, e kanë spjeguar rolin e pjekës Ilirët në fakt janë për pjekjet të rakijës. Edhe kështu që prapë kanë pasur gjithë mundësin nga Kazani, pikërisht nga Kazani, duke rjedhur Mushërby edhe me marrë nga një gotë raki.
këto në këtë pjesë jemi mundu me paraqitën një ambulancë, vatra e shërimit, edhe është barnatoria natyrore. Pra, të rinjtë janë kujdesuar që do barna natyrore të përzin, edhe i kanë këto të smuarit. Në atë kohë e dini kanë qenë smundjet e ndryshme, sidomos gërbullat që ka marrë jetra njerëz, edhe kështu që këto i kemi disa të smuar dhe i kemi botat medicinale që kujdesen e tregojnë një kujdes të veçantë. Pra në simbolik nga kjo vend që të kemi kujdes shumë për të smuarit, sepse nëse ndukush ka nevojë për ndihmë, ka nevojë të smuarit, të vetmuarit edhe të moshuarit. E të smuarit e kanë rolin këç. Prandaj në frymëzim ta quaj ashtu, sepse duke i parë ashtu për të mendu se ka smundje të rënda, ta falenderojmë Zotin për shëndetin, për të na frymëzon që gjithmonë të kemi edhe në kujdes edhe të smuarit. E që i kemi gjithmonë, të gjithë ne e kemi ndokend me smundje të ndryshme, e që duhet Kujdes. Edhe kujdesim. Një mesazh të i për domethënës prej krejt kri Betlemit. Për fund kisha dashur me na dhënë një urim për Krishtlindje. Meqense se emisioni do të transmetohet disa ditë në afërsi të Krishtlindjeve, kështu se cili kish me qenë urimi yt për këtë vit. Në rënd parë, faleminderit që keni ardhur, juroj juve shëndet, bekimin e Zotit, punë të mirë dhe të suksesshme. Urime gjithë shqiptarëve besimit katolik, por edhe gjithë shqiptarëve tjerë që s'na ka dallu kur asgjë besime, sepse kemi edhe shqiptarë besimit islam që edhe ne ju urojmë atyre, edhe ta ne urojnë neve, pra ne urojmë për zemër. Uroj që të kemi dashuri më shumë. Uroj që festa Krishtlindjes si që theksojmë rolin e familjes së shenjtë, të kemi familjet shenjta shqiptare. Ta ruajmë terën, moralin, vlerat dhe virtytet e familjes që kanë karakterizuar me shekuj, që kanë shpëtuar dhe që nëpërmjet familjeve kemi arritur sot këtu ku jemi. Unë mendoj kështu. Ta kemi shtetin ton që kanë ëndrru me shekuj të ardhur. Prandaj ta kemi një familje të bashkuar. Dhe tjetra që kisha pasur dëshirë t'i uroj të gjithëve shqiptarëve, që ta respektojmë, ta nderojmë, ta çmojmë njëri tjetrin. Sepse mjerisht shumë deklarata në kohën e fundit, sidomos të aspektit politik, shtresa politike që zoj me hi aty, por përgjithsisht të bashkohemi, sepse ka nevojë Kosova për secilin shqiptar këtu dhe kudo që është. E ka nevojë për shqiptar që din të duan, që din të falin, që din të nxjerrin gjithmonë anën pozitive tek tjetri, tek ai që mendon ndryshe, dhe që ato të reflektojnë më tepër tek ne. E ato negative të cilat janë edhe tek ne, që të janë një mësim që ato mundohemi të përmirësojmë, për të orientohemi drejt të mirave që i kemë, sepse secili person ka gjëra të mira, ka edhe gjëra të këqija, por le të dominojnë gjithmonë ato të mira që ta duam, ta respektojmë edhe ta nderojmë njëri tjetrin. E sidomos si shqiptar, do të doja që aspekti fetar, aspekti shpirtëror, që tjetë edhe të mbetet gjithmonë çështje personale e çdo individit. Dhe kjo temë le të mbyllet në personin që ai ta marrë besimin, dashurinë, komunikimin apo bashkëpunimin me Zotin në mënyrën e vet siç dëshiron. Sepse është çështje personale dhe jemi të lirë, jemi në shtetin tonë, çështja fetare, çështja shpirtërore, është çështja e individit, çështja e familjes, si do të orientohet edhe të drejtohet Zotit për nevojat e veta. Prandaj dash Zotit që ta kemi një paqë edhe mbi gjithat një respekt, një mirëkuptim, një bashkëpunim të ndërsjellë, e mbi gjithat një dashuri njëri ndaj tjetrit. Vetëm kështu e ndihmojmë Kosovën, popullin tonë shqiptar, vetëm kështu e kemi një mundësi që ta kemi një ardhmë sa më të mirë
për të ecër sigurt edhe për të arritur gjitha qëllimet e jetës. Me një mesazh kaq të mirë dhe domethënë që shpresoj që nuk ka me hasë në vesh të shurdhër. Larg përqamjes të bashkuar, ju uroj Krishtlindjet, mirë po dhe gjitha festat e fundvitit. Tash krejt këtë emision kaq të bukur nuk muj me përmbyll pa shku dhe me vizitu shtëpizën atje në fillim të kishës, e cila ju shërben krejt vizitorëve të cilët vinë këto. Kështu që bashkë po shkojmë edhe atje, e prift të falenderoj shumë për krejt informacionet dhe mikpritjen që na bën sot. Faleminderit për vizitën, gjitha të mirat. Tash po shkojmë bashkë atje. Patjetër, po shkojmë patjetër. Përmenda, do më thonë që ata që kanë punu mas shumë të janë vullnetarët të kishës në fakt të cilët e kanë dekoruar dhe kanë bërë pjesën më të madhe të punës. E këtu pranë kam Mandalenën, një vajzë e cila po ashtu ka dhënë kontributin e vet. Faleminderit shumë që më pritë këtu në punishtën tonë dhe me qujtë kështu. Faleminderit juve që jeni sot të pranishëm. Ç'është po ecë puna? Mirë, super. Këtu po shërbeni për vizitorta? Po. Qa po ofroni? Kemi kafe, çaj, vend të vluar edhe çokoladë të nxehtë. Qysh po shkon procedura, sa po ka interesim? Interesim ka shumë, procedura po shkon shumë mirë, faleminderit Zotit. Edhe njerëzit janë shumë të interesuar me artu, me ditë më shumë për kishën, qysh na ka shku puna dhe gjithçka është të shku super. Sa je lodh Mandalena, që sa ja keni fillu këty me përgatitjeve? Jemi lodh nga pak, ama ja ka vlet. Që sa mujë të ka ra me punu këtu të kisha dhe pse po e bën këto? Mu më ka ra me punu që një muj, edhe unë këtë punë e bëj vullnetarisht sepse këtë punë lidh ma shumë me Zotin, edhe kur unë i shërbej i kishës, i shërbej edhe Zotit automatikisht. Çka po kërkojnë ma shumë njerëz për pijeve këtu, se pak ftofta, është pak atmosfera e mirë, po ftoftë, po na ftoft ka pak tani s'po kem çfarë edhe me pi diçka. Pikrejtve kërkojnë ma pak, po kryesisht pivenes edhe çokoladës. Apo ma shërben mu me një çokoladë nxehtë edhe po e përmbyllim prej këtu emisionin me një urim për Krishtlindje prej teja. Çokoladë e përgatitur me shumë dashuri, faleminderit shumë. Cili është urimi yt për këto Krishtlindje? Unë ju uroj gjithëve Krishtlindje të mbarë, sa më shumë paqe, begati edhe shëndet. Me një çokoladë të nxehtë këtu në dorë, ju uroj edhe përsërish Krishtlindjet e shihemi në emisionet e radhës. Ky emision mundësohet nga Telkos.